Ti përveç që ke luajtur futboll, sipas informatës që e kam vje, i pari që e ke sjellë në Kosovë futsallin. Tregona jo shumë gjatë që është me zgati, po tregona pak për shitë histori se Ti ka bërë bë. shumë përshtypje edhe po du me ditë. Se unë vonë kom dëgju për këtë informatë, dhe se atë shikus nuk e kanë këtë informatë, kisha lutë Familje vetëm me ditat që takojnë, këto po du me thamë. është sportet Kamë edhe kolektive. sti. Jo, pa tjetër. Une veç të regoj një, sa kum qenë, Kroaci kum pas fat të jem pjesë e një ekipi i cili e regjistrum. Kroacia ka qenë pak në procese demokratike ma para se në Kosovë dhe si student të kriju klubi par i futbolit vogli ka qenë Shkëndija Zagrebit, kum qenë pjesë edhe vetë. Edhe e kum Pjesa pa pas... themelu, se kuptova. Po, Shkëndija si shoqat ka qenë e themelume me Po. probleme politike, ka qenë e Ska rëndësi, është ndërtuar, pyeta ashtu. Ka edhe rëndësi nga e se ke kemë qenë pjesë. rëthemelu kursin në kuadër të shoqatës për herë të parë, është themeluar klubi futbollit me emrin Shkëndija, i cili ka qenë i regjistruar. Se ju dofke edhe kratve, po dhe neve pjesë. Unë tash përmendin luft për me mujt me rujtë shëndetin mental, i kom edhe dëshmitar, kushëri shok, ju kom thonë që pështoj, kom me bo futsalin, futbolin e vogël, edhe kom me bo radio televizion. A kjo pas ka livrit. Po e kum ledzu edhe për përvojave në Kroacia dhe në Bosnë dhe për përvojave që kam pas, mendoj gjatë luftës dytë botnore, për me rujtë shëndetin mental në për kampet për gjëndrimit, ja udit ka thonë që ka të kom me bo nëse pështoj. Edhe unë kum pas që ajë motivën ka majtë dhe kum qenë shumë ajë disponim vlugun më të matë luftës, se që pështojmë kush ka në afak, kush ka imër ka me bo. Edhe kam marë me i grup qogëve dhe kem bo projektin, për themelimin e futsalit, i cili është një term botënor, sot është Kosova edhe me krenari i them, është produkt i vazhdimit të një produkti që ka qenë në Kroacia pos që ka pru këtë ideën për Kroacis u ardhë Femi Ladrovci me Gjev Ladrovci në Bekim Berisha, ju nardhë dhe edhe kjo pjesa, po mendoj, me emën Agim Qekut edhe mendoj edhe luftarë cilët e kanë përcjell edhe një grupi madhi i ekspertve, studentve. Agim Qile ka qenë komandant Soli. Po, edhe ky grup, mendoj, unë e kum pas advokacion, e kum të rriqë, e kum prit momentin matë mirë më bo. Mitrovic ka fillu kjo eksperiment, ku kum jetu Mitrovic, kum vepru, ju marë një pjesë një ko me futbol, edhe kum lujt në ekip shalë futbol të madhë, po e kum me ko kem bo projektin për ta fillu futsalën, i cilja është një lami edhe infrastruktura interesant, ka qenë e mirë në Kosovë, një 7 palestra janë Kosovë të handbolit, basketit, kulluot, këto që është në tetori, Mitrovic Minatore, në për komplet Kosovë njën bënjokë, ato komplet janë infrastruktura e mirë, edhe mund ti ta shfell që breke pak në tele, s'kam qara pak për asë gjotë. Me konstrukt, sporti ku na mune me bo bom, edhe shpresoj që në tarë me shumë shpejt do të sporti kolektive do të mërim, është futsalli, se nuk gjatësia jonë jem të ndike pun basket, handball, në atë gjysë asë din, në atë repollë që vynë... Që është përmësi gjatësia? A, në futsal që kjo gjatësia unë është ideale. Aha. Edhe këtu shpresoj që me organizim do të arim. 2007 në fillu në Mitrovic, kam fillu, ato janë veteran të veteranve, janë regioni Mitrovicës, Skenderaj, Vushtre, Mitrovica, Leposavici, Zveçani, me ekipe, edhe kem kriju strukturën. Po, a ka federatë të futsalit? Jo, kjo keqë shkon kuadrë të federatës futbolit. Edhe kuadrë të federatës futbolit, gjithë këmë botë është edhe një lami tjetër, edhe ato kemë qenë pioner, me 2007 ka njësë futsalit, 2008 ka fillu në velë qëndëror. Edhe pe atërqit, jemi të pranumë, është meritit të madhe të Fadil Vokri, na kemë fillu, po më ndujë si Mitrovic si ide, të nëshi ka vazhdu. Me 2016, luhë Champion Liga, marën pjesë kampionate botënore dhe krejtë, Kosova.